Sa mirë si më Varshavës mbahet në një situatë të tensionuar, le të themi, dhe me pikpyetje të mëdha për sigurinë botërore. Kjo do të thotë që vendet që ndajnë të njëjtat vlera me njëri tjetrin, antare ose jo të NATO-s, qofshin këto partnerë, qofshin dhe vende që duan të dinë se cilat do të jetë ardhmja e tyre e sigurt apo jo, dhe duan të punojnë për ta pasur këtë siguri që me të vërtetë ardhmja e tyre do të jetë e sigurt, janë të gjithë e kanë të gjithë vështrimin nga kjo ku jemi prezent nga samiti i NATO-s. Sot, më shumë se 60 krerë shtetesh, bashkë me ministrat e tyre të jashtëm apo të mbrojtjes, respektiv, aleat, partner, mblidhen për diskutuar të ardhmen e botës. Sigurisht që kjo e bën Shqipërinë akoma më të përgjegjshme, fakti që jemi pjesë e kësaj familje të madhe politike ushtarake dhe akoma më të detyruar të ketë angazhimet e saj serioze, të cilat në fakt ne plotësojmë një nga një me sukses. Për këtë kemi marrë falënderime të njëpasnjëshme dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë në emër të mbrojtjes vlerave, në emër të mbrojtjes të dheut të territorit tonë, të qytetarëve shqiptarë dhe padyshim të armës. Angazhimet janë përcaktuar tashmë sepse punohet gjatë për të konkluduar dhe të mbritur në këto angazhime. Do të ketë një task force, më së pari një task force të reagimit shumë të shpejtë. Shqipëria do të marrë një pjesë në këtë gjë me një kompani. Kemi bërë gjithë përgatitjet e nevojshme që kompania të jetë e dislokueshme brenda një afati kohor shumë të shkurtër, nëse do të jetë e nevojshme që kompania të thirret. Për të mbritur deri këtu, kemi marrë pjesë në shumë stërvitje. Më të suksesshëm e patëm këtë verë me një nga stërvitjet më të mëdha të organizuara nga NATO, por jo vetëm, ishim pjesë e një stërvitje tjetër anakonda në Poloni, edhe për të familiarizuar me mjedisin. Batalioni sot i ynë ku dhe kompanit bëjnë pjesë janë të pajisur me armatim dhe municion të standardeve NATO, kjo ndodhë për herë të parë. Dikur qonim mushtarat, por i qonim me armatim të tjetër kujt, sot është krejt ndryshe, pajisjet personale janë standardeve NATO, transporti strategjik i batalionit 2 të komsorisë dhe i kompanive respektive është me shpenzime tonë, dhe kjo e vendosë Shqipërinë në një pozicion serios, dinjitarë, të mirë përgatitur për çdo kërkesë. Kjo nuk do të thotë që vëmendja jonë nuk është më së pari në territorin tonë, më së pari në mbrojtje të kufive shqiptarë dhe të sigurisë qytetarëve shqiptarë, dhe jo rastësisht për të qenë dhe në funksion të kësaj gjëje, ne do të marrim pjesë në jug, në një mision për herë të parë në det, me një anije tonë që do të ketë prezencë me rotacion në një mision i cili mbështet misionin Frontex të Bashkimit Evropian, lidhur me menaxhimin e situatës të rënduar në detin Egjin dhe në detin Mesdhenj për shkak të refugjatëve. Pjesë e këtij misioni NATO sot janë Greqia, Turqia dhe lidhen udhëhiqen nga Gjermania. Ne do të bëhemi pjesë e kësaj gjëje, jemi më shumë se sa të mirë pritur dhe besoj që kjo që nga nëndori do të mundësojmë një siguri më tepër në detin Egje, në detin Mesdhe dhe pa dyshim dhe në ujrat tona. Faleminderit ju.